Dash zoti që në vitin 2023 të fillojnë punimet në kullat e Jasharëve. Këto janë fjalët plot pesimizëm të Bekim Jasharit, të birit të heroit kombëtar Hamës Jashari, kur pyetet për mundësinë e rinovimit dhe konservimit të kullave të familjes së tij, që i dhanë të gjitha për Kosovën. Sipas Bekim Jasharit, hera e fundit kur është intervenuar në kompleksin e Jasharëve nuk ishte qenë nga institucionet e Kosovës, por këtë e kishte bërë një donator nga Turqia i cili në mënyrë vullnetare kishte investuar për ta rregulluar kompleksin e familjes Jashari. Mos të merremi me fjalë por me vepra sepse ky proces është duke mos përfunduar. Ky proces por rikthehet në pikën zero nga ndrrimi i qeverive, ka thënë Bekim Jashari për portalin Dukagjini. Tutja i ka treguar se çfarë kishin deklaruar qeveritarët, të cilët i kishin thënë se nuk duhet kursehet asgjë kur është puna për kullën e Adem Jasharit. Por për nipin e ti, Bekim Jashari, ky projekt nuk është duke u trajtuar me prioritet. Po shpresoj që ky komitet ndërministror që ta marrë shumë seriozisht dhe të vazhdojnë me punët, të cilat janë të domosdoshme për ruajtjen e kullave, se për ndryshe mund të pendohemi nesër dhe do të na gjykojnë brezat e ardhshëm, ka përfunduar Jashari. Edhe drejtori i Agjencisë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale, Bislim Zogaj, nuk ka dhënë shpresa se punimet mund të fillojnë para pranverës së vitit 2023. Ai ka bërë të ditur se komuniteti ndërministror kishte caktuar një komision të ekspertëve për ekzaminimin e gjendjes së kullave, të cilët kanë pasur obligime dhe hartimin e detyrës projektuese për konservimin dhe rinovimin e kullave të Jasharëve. Sipas Zogajt, ekspertët nga Fakulteti Teknik kishin evidentuar gjendjen e të gjitha kullave, ku kishin konstatuar se kullat nuk rrezikojnë të shemben, por mund të ketë dëmtime sipërfaqësore. Dhe për këto vite ato nuk janë të rrezikuara nga shembja, përveç në kullën e Hamit dhe Salaj Jasharit, ku ishte dashur që të intervenojë në mënyrë urgjente që të evitojë rreziku nga shembja. Zogaj ka thënë se kompleksi i Jasharëve duhet i ruhet identiteti i tyre në mënyrë që sa më mirë ta përfaqësojnë historinë e lavdishme të tyre dhe të sakrificës për liri. Ky projekt është realizuar në atë formë që të ruhet autenticiteti, duke i parë videot, fotografitë, rrëfimet e të tjerë, ka thënë ai për portalin Dukagjini. Po ashtu ai ka theksuar se në këtë projekt nuk përfshihen vetëm kullat e Jasharëve, por i gjithë kompleksi, dhe kjo sipas tij e bën këtë projekt gjigant. Ky komision ka kërkuar kohë që deri në fund të dhjetorit 2022 që ta kryejnë detyrën projektuese, por ata kanë premtuar se këtë projekt do ta sjellin deri në fund të qershorit, pasi e kanë intensifikuar punën e tyre në këtë projekt, ka treguar Zogaj. Moteja i ka sqaruar procedurat se si do të vlerësohet detyra projektuese. Sipas tij ajo do të kalojë në procedurat e tenderimit e pastaj do të përzgjidhet kompania e cila do ta kryej punën në bazë të detyrës projektuese. Kjo detyrë projektuese do të prezantohet te komuniteti ndërministror më dy korrik të vitit 2022, dhe nëse e merr miratimin, punimet ka të ngjarë që do të procedohen në pranverën e vitit 2023. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.